vizitoni websajtin e Megatek, megateksa.com. Kërkoni për produktet që dëshironi, klikoni ikonën e chatit dhe kontaktoni me operatorët tanë. Pasi t'i keni treguar produktin që interesoheni, operatori do t'ju lidh live me departamentin përkatës. Ju duhet të prisni telefonatën. Në momentin që ju vjen telefonata, do t'ju shfaqet një tabel ku kërkohet akses në mikrofon. Ju duhet të klikoni lejo në mënyrë që ju të dëgjoheni tek agjenti i shitjes live. Të njëjtin proces duhet të kryeni dhe nëse jeni me laptop ose kompjuter. Specialisti në hipermarket ju jep të gjitha detajet e nevojshme në lidhje me produktin që ju dëshironi. Ju e shikoni atë live dhe mund ta pyesni për çdo paqartësi. Privatësia juaj nuk cënohet në asnjë moment, pasi operatori nuk ju shikon. Vëmendje: vizitorët me aparat Apple që dëshirojnë të komunikojnë me video live chat duhet të përdorin browserin Safari në mënyrë që të dëgjohen nga agjentët në hipermarket. Nëse përdorni browser të tjerë si Google Chrome, Mozilla, Firefox e të tjerë, ju mund të shikoni dhe të dëgjoni agjentin, por agjenti nuk do mundet t'ju dëgjojë juve. Për aparatet e tjerë që janë sistem Android, nuk ka pengesa për asnjë browser,